Horoskopi ditor i datës 4 korik 2024 i njohë me parashikimin astrologjik të ujeve për 12 shenja zodiakale dhe për mosumbra si zhvillim, bëni subscribe në Publialp. Shenja e parë dashi. Do t'jeni të angazhuar profesionalisht, por gjithashtu do t'keni dhe mbështetjen e familjarve në çdo angazhim tjetër. Do të bëni kujdes në lidhje me zhvillimet tuaja të cilat i keni shumë të pritshme nga vetja juaj. Demi. Bërja një ëmbëlsire, angazhimi në kuzhinë apo dhe sistemimi i punëve të shtëpisë do të jetë gjëja ideale për të bërë gjatë kësaj dite. Qofshi mashkull apo femër, për të dyja mënyrat duhet të jeni të sistemueshëm. Binjakët. Bëni kujdes me qasjet dhe objektivat që jepni ndaj vetes. Sot do të ishte shumë mirë të relaksoheshit dhe të shikonit një film. Ndoshta edhe bërja e plazhit do të jetë një gjë e cila do të jetë terapeutike për ju. Gaforia. Të shkoni në pazar, të bëni shopping në qendrë tregtare apo dhe të keni më shumë vlerësim për veten tuaj, për pamjen e jashtme do të ishte gjëja më e mirë. Luani, të vizitoni familjarët tuaj dhe të bëni një udhëtim do të ishte gjëja ideale për gjatë kësaj dite. Kujdes me motin sepse mund të ketë ndryshime të papritura. Virgjëresha, do të jeni shumë të kujdesshëm në qasjen tuaj sepse do të keni një kuti pandore në krah, e cila do të jetë një shans shumë i mirë për të patur më shumë objektiva të realizuara. Për peshorët parashikohet se do të keni një ditë ngjeshur me aktivitete, por të nisni pushimet verore në këto momente nuk do të jetë gjëja e durë sepse nuk duhet të lodhni më shumë veten me ide të sapo caktuara. Akrepi. Akrepi do t'jeti ngjeshur profesionalisht, por kjo nuk do të thotë se nuk është gati për të bërë pushime. Relaksoni mendjen, trupin dhe zemrën tuaj mbi të gjitha, në mënyrë që t'jeni të gatshëm për çdo gjë. Shigjetari, parashikohet se do të keni një ditë shumë të bukur, e cila në fakt do të jetë në sajt partnerit tuaj ose partneres, e cila do ju tregojë një përkujdesje speciale. Bricjapi, do të kaloni një ditë jashtë rutinës tuaj, do të jetë shumë ndryshe dhe do të jeni të përgatitur qoftë për një propozim martese. Lindja e një fëmije do të jetë një lajm shumë i bukur në partneritetet që mund të keni apo edhe në lidhjet e jashtme. Ujori, do të jetë një ditë argëtuese dhe shumë frymëzuese për ju për të ndjekur shumë ditë të tjera si kjo e sotmja. Qëndroni pozitiv dhe shumë të qeshur si gjithmonë. Dhe 12-ta zodiakale Peshqit. Përgatituni për një degë studimi e cila do të jetë shumë e lartë për pritshmëritë tuaja. Nuk është momenti për të bërë pushim, kështu që duhet punoni sa më shumë për të arritur disa objektiva dhe ide të shkëlqyeshme tuajat.